të respektuar shikues të televizionit Dielli dhe ju dëgjues të radios Kosova e Lirë. Në emisionin ton të regullt javor Bisedë në Studio, kemi tëftuar kësaj radhe mërgimtarën, veprimtarën, zonjen Sabrije Zeqiri, bashkëshortja veprimtarit dhe publicistit Xhemil Zeqiri nga Tetova, me vendbanim në Danimark. Mirë se erdhët, zonja Zeqiri, në studion e televizionit Dielli dhe në valet e radios Kosova e Lirë. Mirë se ju e gjithë. Të nderuar shikues, ky emision ka karakter informativ, me qëllim për të njohur nga afër me veprimtar, arsimues, veteran të arsimit, veterane dhe të lëvizjes së luftës së qendresës kombëtare, si në vend, ashtu dhe në mërgat, të cilët kanë dhënë kontributin e tyre, qoftë në përhapjen e diturisë dhe arsimimit, qoftë me aktivitetin e tyre atdhëtar në dobi të kombit atdheut, qoftë me kujdesin që kanë treguar për veprimtarët e lëvizjes duke qenë edhe vetë në ato radhë. Zonja Sabrije, për fillim të bisedës sonë, të në tregoni diçka për jetën tuaj, për femirin, ku keni lindur, ku jeni rritur? Unë kom rritë të tovë, jam rritë të tovë, u martova në fshatin Zhilin, pas taj mini herë shku në Danimark. Kurse Xhemili ishe në Danimark. Shkollimin fillore dhe të mesëm e ke krynë? Dhe se shkollën fillore, në të tovë. Të tovë. Ma ndej, keni jetu në... Pra pa, 87-ën, shkum për në Danimark. Ajde, filloj jeta. Ku dhe në cilat rëthana e një njërë me bashkëshortin tuaj? Në Tetovë. Në Tetovë. Ma ndej, një martuar në Tetovë, apo? Po, darës pasi... ma u kri në Tetovë, në fshatin Zhëli. Pastaj masative tradita tona gjë i kishna. Dhe murëm rrugën e Gurbetit për në Danimark. Cile ka qenë arsyeja e shkuarës tuaj në Danimark? Po, të ne për shemë lë Xhemili ka qenë më para, gjë për ti a i ka patë aktivitetet e veta, për në fillim mu më vinte e qudiqme, gjithë të gjënë, se të femna tonë në Maqedoninë, të tofë nuk kishe për shemë punë politike e gjënjat, po ku shkova në Danimark, më vinë të gjonjat se kërë u takoshin me shoqnin për aktivitetet, kishin biseda që nuk ju pëlqeshin një tjetëri, të ngrinqin, u mendoj shumë tash, u bo fundi botës, po nuk isha ajo. Me ko, u mësum. Filova ti jap krahun e forë Xhemilit, në për aktivitete, qështu, vazhdojmë të jeta, e të umëcuve, e kur vishin trejat, ato në qatë pozitën të e me vishin, dhe të shumë nuk është gjonë, gjonë e shumë e lince. Ta që e bëjnë e nesër praf kafe në pimë bashkë. Pse e zgjodhe Danimarkën për tjetuar, kur dhije që shumica e mërgjimtarëve tonë, zgjedhin Zvicrën, Gjermaninë, Francën, cila ishte arsyeja vendosjes tuaj në Danimarkë? Unë për vete nuk e zgjodha Danimarkën pikërisht unë, po Xhemili e ka zgjodhë Danimarkën. E pas taj martesa, kur bëhët, shkojsh kumë buri. Qashtë, po sigurisht edhe zotri Xhemili ka pas ndo një shok atje që fillimisht është vendosa, po na i pik kontakti rrët lëvizjes punëve tyre po, që kanë pas. Po, ato i kanë pat, ato, po ne, une për vetën tjeme, kumë pat për shemull pikën se nga familja jeme, në Gurbetin e kishin shumë, nuk i kishin lakmi. E vetë një në fillim kumë dalë në Gurbet, ishe shumë ra. E pastaj, normal, gjithë ato gjionë në fillim, është fështirë për gjithë të gjionë. Pastaj, kalon koha, lindon fëmit, kam di fëmi, një gjallë, një vajzë. Po me vështërsia, se kërë e ki burin aktivist, është pak ma e fështirë jeta. Si që fatë edhe, jo e keni për cilë aktivitetin e zotri Xhemilit, Zeqirit, si bashkëshortë dhe shoqe idealit. Sa ka qene vështirë kjo, kur ju në familje, keni pasur edhe obligimet të tjera, sigurisht, jo vetëm të për cilë një veprimtarin e bashkëshortit? Po, ka patë rasti shumë të ronda dhe për mu, si familje gjishna. Po, ka patë rasti që vullneja ti imblon të gjitha. Këm patë një rast me gjallin,
ishte i thirët rezhëftjosja në Danimark. Po, në atë kohë që u vinte rezhëftjosja në Danimark, e kishëm operacionin e gjallit. E Gjemili shkoja në nënloj operacionin, sepse rezhëftjosja dhe vije aktiviteti më zngele në basë. E në Danimark është nuk ka këtjenë për shumë si të nësë kina jetu në, i e së mund, sot shkojsh, operovesh, të kejsh. A gje kina prit një kohë shumë gjatë. Mm-hmm. E Gjemili ma qoj edhe një muja fatin e vazhdoj, sebe rëgjeptjosis. Rëgjeptjosja nuk erdhë. Nuk e di shka këtë gjion kohë. Po e na di gji u bo gjalli operacion, Gjemili kishe taki me danesët. Ma la gjallin në salë të operacionit dhe iku për aktivitetet e veta. Si në, ndoshta unë jam prek në do raste, po kur Gjemili nuk e kumlon vetë, në gjdo aktivitet, në gjdo gjënë që ja prit nga unë, jam konë kraj gjatë i Gjemilit. Do të thotë, edhe pëse është ty operacioni herë në dytë, prapë ke ngellë vetë me djallë gjatë kohës operacionit, për shkak të aktivitetet që i ka pasë. Si ndjeni në Danimark? A vizitoni shpesh vendlindjen? Sa vini këto? Une për vete, për familjen teme, une 3 herë, 4 herë në vjetë, qëto herë këmë uthtu, që tjesim fëmijit afer vendlindjes, më s'kesim problemin e gjuhës, po të adin ku kina lindë ne dhe ku i në rritë, të kesin atë dashurin e vendlindjes tonë. Se Danimarka, normal, është për ne shqiptarët ne i kina thonë vendi huj. Po ta shina bo, kina met ati se, kur kina ikë për në Danimarka, kina mendu se një ditë të fkena. Po i shofim kushtet se nuk ka këthi. Edhe keni jetu gjatë vite në Danimarka? Unë ta shiboj 33 vjetë në Danimarka. Fëmit punojnë, janë martu? Gjallin e kanë martu, më vajzën ju, gjallin e ka një vajzë të vogël, kena një mbes të vogël. Gjalli përnon në komunë, dhe në zishti të në rovë giva. Po. Shqipë së më kujtohet tash si ta po. Spjegoj. Vajzën e kam motër medicinale, në më shpejt, po me ndojnë hecin më për para. Nusën ashtu është laborante e mjekësis. E mjekësis. Mirë janë gjendur. Fëmijët janë për më rregulli. Mirë shumë. Cila është sot jeta juaj në Danimark? Për çka me çka merreni ju përveç punëve të shtëpisë, apo tash e keni moshën, jeni gjyshe dhe më shumë i përkushtoni mesës sigurisht? Tash më tepër me mesën e kemi se unë jam para pensione, punë nuk kam. Aktivitetet tash si që rrë nuk janë ndalur krejt. Po prapë, kena dhe në misapirë për shemë, kërë vjenë nga Shqipëria, nga Kosova, nga Tetova, me aktivitetet që kanë, prapë e kanë ndërën hapët të unë, gjithmonë. Bashorti juaj endë është aktiv, nuk ndalët dhe të të sigurisht që rrethi shoqërisë aktivitetet në Danimark janë prezente endë dhe të jo. Për shqiptarët tjera, mendoj se janë ndalë aktivitetet, mm-hmm. nuk vuduhet më, mm-hmm. kurse Gjumil Zikiri vazhdojnë, ka vazhdu dhe vazhdojnë se punë të alas janë kryhë. Tash momentalisht jeni në pushime këtu? Ne tash jena pushime, sot jena në Kosovë, mendojmë të vazhdojmë rrugën për të në Tiranë. Për shembull, shoqata Danimark Shqipëri, po. Lipshim bukë për neve të bëjmë bureka tradicionale shqiptare. Ato vabushna për 100 veta, për shembull, misafirë që i kishin, po vinë të ambasada shqiptare, e në u boshin ato manifestimet për 28 nëndori. Me danesët bashkëpunim me shqiptarët. Mm-hmm. Mra pa kohën e luftës, kur më lidhshin pare për qunë Kosovë, kohën e mobilizimit, e në atë vend, për shembull, nuk vishin shumë femna shqiptare, ishin në një digji shkojsh në këto vendet, po kur i ipshin ndihmat për t'i prunë Kosovë, ato dushin t'i qojnë në Gjermani, mm-hmm. të Bujar Bukoshi. Të fondi, po. Po ishe një balafakimi fort, dhe unë qëfar pata arin edhe lekët e fundit në qantë,
i vesh aty, edhe krejt arin e hoqa, e lasht, thash kjo, ja sot ja kur, po jo në Gjermaneje, në Zvicere, ande, këto duhet që në Kosovë ku luftohet edhe ku popli pa buku. Se njërzit u përlashin, ku qëkojnë paret, a qëkojnë në Gjermani, a qëkojnë në Zvicër, a ku qëkojnë. Lufta u bëndë në Kosovë, nuk u bëndë në Gjermani. Po qatë gjë e kuptova une se unë më nuk ishë më qëfar tapë. Ajo ishe leku i fundit për shemë unë natë mujgjë e kishëm, edhe ashtë arin kretë, edhe gjali për shemë bëllë kur shkunë, paret e kursimi si fëmi. Thëndër nëse nuk vë delë diqka anon ma tepër, për ka një paket cigare ushtarët mund të marin. Ne me fëmi e me burë, ne nuk i në kursi asë një sitë. Gjithmon i në konë në aktivitet e përkraja e Gjimilit krejt ka shku njërë punë. Në fakt ka qenë një përkraje mjaftë e madhe e mërgjimtarve tonë si në të hola, por ka pasur edhe mërgjimtarë që kanë ardhë, kanë luftu në Kosovë, disa dhe kanë ronë fushën në derit lavdiu qoftë, po disa të tjerë janë këthyje dhe kanë vazhdu punën ku e kanë lanë ashtu si ka gjithë koha. Dhe të të kontributin nuk ka mungu, ma shumë kanë donë kontribut, sidomos nanën financiare mërgjimtarë, se na që kemë qenë këtu në Kosovë. Po puna ishe se gjithë pushkën nuk mundshin të marindohë, se u deshte përshemë dhe ushqim, u deshte e barna. Të gjithë kur e apin kontributin e vetë, e na jo është një punë për shembull se i kinë mu vendit tëndë. Fakt. Se ndoshta pushkën nuk e kina marë, po kina luftu me onë tjera. Po kina pat aktivitete në për gazetarë, po kumë në shpijën tje me kanë artë, vetë se mbretnesha, me ndoj se së më ka artë në shpijë. Politikanë, gazetarë, s'ka pat shansë, që me ndoj që njerë këto vjetët e fundit tash, nuk kanë shumë interesim. Po kur ishe në top list... Derin fillim të luftës. Edhe pas luftës. Po fillimi luftës ka qenë, jo se ta thëmë, po edhe tre ambasadat të shinkonë në Danimark, atë punë, se nuk e bëj për lavdata, atë punë që e kënë kryi une, nuk kanë mund me e bëj edhe ambasadat të kishe patë Kosovë. Po të kishe patë edhe matë fortat në botë. Se shkëshëm gjithë natën punojshim, kur vishëm më njësë, shpijën të me kanë rëthëku gazetarët me kamera, me gjoja. E unë si një nonë, edhe me fmitë, për i të shumë Gjimilit një 2 minutat të mi heki që ka aftira, të shumë se ta shosë se fmitë kanë kjenë vetë që në shpi. Se duhim rënda si e kina tradit, mi pritë mirë, mi për cilë mirë. Po që ashtu ka qenë për shumë lardhe Adim dhe Maqët, kur ka artë në pëllim. Po? Sa shqiptarë këmë patë në shpi, e sa gazetarë. Adim dhe Maqi u vënu pa krugës. Ertë një gazetari, shu që e shpërdajnë lajmi më një herë. Po, se të në agenci, sigurisht daneze. Ertë, së më qeftës në kuzhinë, të pregadit bukën unë darkën, e më piti, thë Adim dhe Maqi, ne e kini më qeftë, thë shpëse, thë për shumë njërës, thë jam ledhë këtu. Thë shë jo, jam rrugës, nuk e më qeftëm, thë shë ne. A i, bëni burgin e vetë, thë Jo, tha, përmerë, tha, bëjë, se shumë njërës se i tha e pritë kanë këtu mbrenda. Qështu, ka vazhdo jetë a gjithmonë të pritë e të përcirë gazetare, aktivista, danese, politikanë, po me shoqata danese, kina patë lidhje, për shumë për ju ndimu, edhe në Maqedoni ka patë ndima, edhe në Kosovë ka patë, ma të aperin e akonë, fokusun për në Kosovë. Kur ka qenë bëca dem të ju, ka pas ndo një vigilje, ndo një feste kontare, apo ka qenë nëj aktivitet që... A ju kujtu, që ka qenë arsye ardhjes? Ajo ka qenë ndalja nga burgi, se Gjimili e quna jetë të pen klubi danest, të lidhje shkrimtarve, e jadhan emnin Mandela e Kosovës. Nga ato aktivitetet që e boni Gjimili e pregaditi ato aktivitetet, e thiri bëcën adin në Danimark, e i pat do aktivitetet, shumë aktivitetet, përse më kujtohen tash. Se në të kohë përshimë, ndoshta i ku mbajt mend ma mirë, po tash është një kohë e gjatë. Po, ka kalu vite. Se aktivitetet ka pat tepër, e në interesim të matë në pat danesët për bëcën adin.
Për shembull, ardhja e deputetëve për në Kosovë. Erdhën koqa, se disa veta ishim një 5-16 veta, 20 veta erdhën. Asë njerës kishe pat nga jashtë, po Gjimili e boni si e boni i qoj si disa deputet këtu në Danimarkë, pire i Danimarkë në Kosovë. E kur e bom pritjen e ative deputetve në aerodrom, po nuk erdhë kur kusht i prese, vese unë edhe Gjimili. Ti faleminderojmë, me ka një buket lule që kanë ardhe, kanë vizitu, ta shofë një realitetin Kosovë, si është, se këtë aje ishe realiteti ndryshe. Po Gjimili të trukat gjithdo ditë ndeje, e të voqu materiale, edhe u ndryshu komplet qasja. Qasja e shqiptare, për shemu, në Danimarkë. Si ishe një gazetare daneze, ajo ka pënu në televizore, radio Danimarkë, ajo ka qenë mike sërbe. Për me aktivitetin tonë, ajo bo mike shqiptare me e porta që eksistante në Danimarkë. Falë jush dhe të që i keni tregu realitetin? Realitetin, nuk ka kënë për shembull diçka falsifikimi. E kontakte tona me ato, sa jo shkonte në Sërbi, nuk rinte në hotele, rinte në për shpijat sërbe. Sigurisht. Normalisht, edhe ato kanë deshtë takesin për vete. Për njëherë kur shkon, fillon darkën të unë, drekën të ti, qashtu si i nam lidhë, ne jam lidhë ndoshta në ato. E kanë, kur kanë fillu për bisedë, da thot, unë e thot, së në rishë shumë, thot, se unë shkoj për në Kosovë. Thot, si për në Kosovë. E për zonë nora, ditë, natës, danezën, për shpije, që jakon mike me vite, e vite, e vite, vetë që kur i ka përmend shqiptarët. Thot, për ju shumë tegrë, thot, i kini pareqet shqiptarët, thot, për ne kina familje gji. I me dalim, kina shoqërinë e mirë, thot, për si ato shqiptarë, thot, mendojmë se gjithë janë, pa të ishë njërzi mregullu shumë, ju shumë të këqik ishë i bo ato. Për falë punës tonë, i hapën sytë edhe ato, edhe nëjë si puna mbarë. Kishin interesim të fortë. Po pas taj, mas këtive luftës e partive politike, normal se puna mur ka e tjetër krejtë, Vese Gjimili gjika dhe një aktivitet se nga ona shqiptarve tjerë, gjdo gjon është e vdekur në Danimarkë. Se i thunë Gjimilit, a e ndih mirë shtime politikë. Në atë kohë përveç familjes t'juj, ka pas dhe në familje shqiptare që ju ka përkra në këto iniciativa, në këto qështje të kombit? Ka pat një familje prej Kosove, që përshemull me gjithë gruën a i ka vepru. Po. Ka kohë një Ibrahim Gjemali me Emine Gjemali. Po edhe për ato u kri, mendoj se erdhë një kohë u kri, se di më t'i gjithë thonë, se të punë politike, për shembull, nuk i në pat fjallosje familjare, po kanë ra këto fjallet e politikës pak familje të në kanë da, to që janë konë në aktivitete. Familje tjera, të në shqiptarët është pak gratë i lonë shpi e vetë hecin para. Gra nuk ka pa tepër, shumë trava jo në gratën e, po të ashtu trejat, kanë rishu koha tepër, këto trejat jo në matë lira ma. Sa është i pranishëm komuniteti shqiptar në Danimarkë, ose në qeverisje dikon, ose sa ka hapsirë? Po, tash më kujtove dhe diqka. Po. Kur shkëvëm fillim Danimarkë, se ka shumë gjoja lidhëm për shemëll, po edhe kujtesa është pak para 30 vjetëve është, po më kujtove ato. Gjemilin, kër shkova, mas një viti, a di viti, e zjodhen për kandidat komunal. Po. E qitën deputet. Po gjithmon e ka përgjë ngullë Gjemilin. Unë nuk i dishtë na si janë regullë, si janë gjojat. Po erdhen një grupë shokë Gjemilit në pikë në atës, se Gjemilin nuk e bindë ndotë. Se Gjemilin gjithmon ka kjenë për shemu, gjithdo gjojë a e ka pat të qese për në Kosovë, për Shqipëni e për Maqedoni. E këtë e zjodhën si deputet lokal, kur erdhëm ditë natës mu shumë në trishtonë. Si dalek i tha zjedhet komunale, tha,
ti të dishta se më t'in shpisa një jetë, se më lufta. Do të kjesisht ndalume për shumë ullëtimi. Në një kujtes, isha me rete, për. Ki dalë për danezet këtu, e unë të ndaloj ullëtimin me shumë e prekshme. Po mi që danez prap, ishe gazeta e shtipur, sa të shpërdahet, vetë se për respektin e Sabrijes, ta do të ndalojmë krejt, edhe e largova Gjemilin. Jo me dëshirën teme, se unë pata dëshirë, po fjallët gjithu ishin qirët, gjuhën nuk e njifë shumë, edhe sot se një gjuhën. Po atere, hiqë shumë pak, po me fjallët qirët, për shemë se din gjuhën ma mirë, e kujtoj shumë se Gjemili mund bëjë edhe një gabim, pa. Se unë i jetë shumë për aktivitete, qashtë. E në mendoj shumë se ato e ka një drejtë, po e kishin pat shumë gabim, gjithmonë Gjemilin të pengoj. E në për respektin tim, danezët e ndalën, gazetën e hupën atë numrin që më zdale si ishin bo, ato fotografiat, ato gjonja që i përshin. Tipja para prate, po. Tipja ishe gati, për 10 minuta une vandalova kërejtë se disa mi copa gazeta, unë bëllë redakcija ditë se bëpë me. Si unë di bashorti uaj në ato momente? Ajo shumë keq, ajo ndi shumë keq, për edhe unë ndi va shumë keq, për tash ndi e mala ma keq. Se tash e kuptoj jetën ma mirë. Në retrospektive, shef ndrysh? E shof shumë në gjoja se tjerët populli kam në mrej ma shumë. Të ne shqiptarët o gjelozia pike parë, e lene se nuk ndimoj. Kur është puna për të dajtë baklavën, të mitin burila. A kur o puna në aktivitete, një Gjemil ka qenë, e kur i krytë të punët, kishe sukses të fort, të ishin gjithë e kina bon. Po. Kur thonë të Gjemili ja ku më bon e vetë, jo më folë, gjithë e kina bon aktivitetin, a ato nuk e kishin dërtë, se sa hargjohet, sa ko shkon, me sa mundimet mërije në njërë në cakën gjidonte, nuk e kishin dërtë, vetë se kur ishe fjala të rahën gjikës, se e kina bone. Gjemili nuk egzistante. Gjishe shumë e mirë për shemë, nash për mu, nash për Gjemilin, të kushtot kjo. S'kina pënu për emën. Që kjo më ka pëlqema të për se s'kina pënu për emën. S'ka pat parti, s'ka pat... Se ndoshta kështu misedimi... Normal. Ka e në një, po. Ama nuk ka pat parti që nuk i kumpritët, nash shqiptare. Nash Shqipnis, nash Kosovës, nash Makedonis. Gjdo parti e vendit janë prit e janë përcil me aktivitet. Një lumt, sepse është kogja fështirë me qëndru vertikalisht, me synime, me parimet të tila, sidomos kur e keni pos bashkëshortin e asoj vije, po fatë barësisht që nuk ju keni nda dhe ju keni bo krah i aktivitetit dhe jetës që keni deri tani. Po jo me gëzushme se edhe fëmijët, si fëmijë si ishin të vojlë, e kishin. E tash më kujtu prapë edhe një se kujtimve të vinë një në mas tjetër. Ishë në punë, lufta vazhdojnëte. Po kishin marë lajmë do lajmet mira se si fëmijë ato nuk mund t'i kuptojnë si i kuptojnë ne. Dhe fëmijët shkodhën e kishën para banesës. Normal, kishë në Turke, kishë në Danese, Shqiptarë, në Banese. Nërë atë e të në rashtë flejse, në atë në përnujshëm e ditë në flejshë, në. Kur këshia në altë, ka ardhë i bje dherës të shfaru bon. Tha Sabrije, në gjuhën turqishte, tha Sabrije, tha hajurime, tha shfar ka ndohë. Tha po hape dritarën, tha shikjohë, tha shkolla, tha... U lurën, tha, nga fjallët shqipe. Tha, qëfar ka ndohet? Tha, gjithë tha përtasin u që kë, u që kë, u që kë. Edhe të reguj drejt njerë, tha, mipi ja jo në trup. Tha, nuk e di, tha, po, ne nuk ka lajmet mira, ala, qëfar presim ne. Kur erdhe gjallin nga shkolla, tha, qëfar ka ndohet sot në shkolla? Tha, për e mora një lajmë të mirë, tha, edhe krejtë shkollën, tha, aktivizova, tha, që më një zonin, tha, ti të regojmë Danimarkës se kina fitu diçka. A ishë atere klase 4, klase 5, për një fmi, ta kese, pa gjendin të në shpirt, më ndonë të se edhe jashtë ta qese.
fëmijët janë rrit me brumin e juaj edhe pa tjetër se do dalin të tilë, dhe thotë, ta dun kombin të punojnë për të. Po djali, për shembull, kur u bë loja në Serbi, Shqipëri, Serbi, e kom edhe filmin. Djali ishte student, po u ballafaqu me një akademik sërb, në Danimarkë. Po normal, si djali i ri, për shembull, nuk ka qef të bëje gabime që i kushtoj me ti kushtoje, për shembull, poplit tonë sen, po dul shumë mirë, i kanë uru te për danese, te për shqiptar, për intervistën që i dhanë, e mbrojti bukur mirë. A të kujtohet çka në i sekuencë? Pa, ato ishin problemi i futbolit, po më në fund, i tha djali, nuk mund të kese rati, i tha në botë, në balkon, pa ju dhonë drejta e shqiptarve. Ajo ishë në sport, po tragedia tona nuk e lonë punën pa e lidhë me politikë. Fakt. A, sërbët kanë punu. Sërbët kanë punu. A ne shqiptarët, kërë shofim njënin se punon, ndonë të ashtipim. Po ne vesë nga kanë dalë askush. Ne me fëmi, e kretë, kina qenë, gatshëm për çdo gjë. Ju lumt, të paktën edhe është kur orzu, do të thotë, na e fitum luftën, pavarësisht se tash janë tjera probleme si çdo shtet që i ka kur fiton pavarësi, po lufta është kur orzu me sukses. Pavarësisht se ende ka që ndiqen ushtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, tash është edhe gjykata speciale që po banë ftesa enorme këto ditë, me gjithatë një datë e kemi, një datë ditë lirimit e kemi prej pushtusit që këllorë sërbë. Pa jo e kratë në gjithë poplin shqiptarë që janë qliru e datën e kena, po hajnat i kena në la. Duhet hajnat largohen, që ki popli të mare frimën e lirë një herë për gjithmonë. Rinia më dale jashtë vendit, unë e kumë dalë. Po nëse ishe në regullë kërejt, fmi të mi të kejnë prapë. Ka një kejtë kejnë, po do kushtet, do gjonja që të merë ka hecish, ju vëcën të tofë, për në Kosovë, për në Shqipëri. Duhet përmënë ma te për vendi njërësit, jo për gjepat. Që kjo në brengosën krejtve në gjina mërgjim ta. Që ku ishë në spital, sinjet. Marisht ta krysh një punë. Zbohët. E politikanë për qëfar punojnë, për qëfar ligja apin, qëfar gjonja apin, që këtë unë nuk e kuptoj i qëfarë. Kjo në brekosën e vëmërgjimtarve të e për, sidomos e dhe ju gjë jetoni këtu, po duhet më të e për me pënu për shtetë. Që këtë e kishëm dëshirë, se për gjë pa shumë lento, për shtetën më të e për të pënujmë, e ta kesim shtetën më të fortë, më të mirë, që si cilit e në në dirim krenare, se në në dim të aqëm shtetën si ju. Zonë Zeqiri, të falenderojmë për bisedën dhe për gjitha këto kujtime që i kene shpalosur, ne do takohemi sërish edhe herave të tjera. Faleminderit për kohën. Faleminderit në pe juve, falin do shta ku mbodë një gabim këshu, se kujtese të vinë pak këshu. Faleminderit edhe nga ju. Faleminderit. Të nderuar shikues të televizionit Dielli dhe ju dëgjues të radios Kosova e Lirë, kjo ishte biseda që zhvillua me zonjen Sabrie Zeqiri. Miru takofshim në emisionet e tjera.